Të dashurit e mi, vëllezër dhe ju motra, po përpiqemi në këtë xhumë, bukur të shpejt, për të thonë diçka, për të dhonë diçka, për të marrë diçka, për ta përfituar zemrën e njëri tjetrit, për ta mbushur mendjet tona, për ta kuptuar vlerën, peshën e këtij dinit islam dhe për të treguar për çka jemi musliman dhe neve cilat janë detyrat, karshi kësaj feje që edhe ne kemi. Të doshurit e mi, moment shumë prekës që e përjeton njeriu shumë rënd, është moment lëndimi, kur dikush lëndohet shpirtërisht. Lëndimet, plagët e zemrës, kanë gjajshmëri me plagët e trupit fizikut, po dallojnë si kur nata me ditën. Sepse varra e fjalës është më e rëndë se varra e thikës. Se varrën e thikës e mjekon, kurse varrën e fjalës, lëndimi i zemrës, i shpirtit, nuk kurohet, nuk shërohet me vite. Shpesh lëndimet shpirtërore, apo përmes lëndimeve shpirtërore, vunë edhe fiziku. Neve kur ju referohemi Kuranit, vrejmë në të ndodhi interesante dhe plak të zemrës që e kanë marrë këtë plak edhe ma doshurit e Zotit, e ato janë konë profetët e Allahut Gjeleshanuhu. Plak ma të madhe shpirtërore në shkaktojnë njerëzit që i dojmë. Plak ma të madhe të zemrës shpirtit shkaktojnë njerëzit e afërt. Jedhnimi ma i madhë, ma i gjatë, është me të afërmit. Pse? Edhe zatën, pse ekziston kjo urrejtje? O zhëvene, e kam temin bre, po nuk umë donë. Po i yti nuk donë, se i huji donë. Pse doni, pse nuk doni yti? Është një regull. Nuk doni yti, se yti ta nje kapacitetin tanë. Yti ti nje mundësit e tua. Yti ta nje vizionin tanë, për që ta i të stagnon edhe nuk donë. I huji donë, sepse ai nuk i një ambicjet e tua. Ai ka një respekt thjesht për ty edhe një dashni, për nuk të një ma thell që është një yti. Plagën më të madhe të dashurit e mi, ta japin edhe ta shkaktojnë ata që ti ju besën, të afërmit, që ti prishin, apo që ti ki pritshmëri bukur të madhe nga ata njerëz. Ata kur të lëndojnë, jedhnimi a shumë a i gjatë me ta. Të doshurit e mi, Hazreti Ibrahimi alayhi salatu vesselam po lëndohet një ditë te Mase, shpirtërisht. Hazreti Ibrahimi alayhi salam po i thret Masën me pranu mesazhin hynor. Fjalën e paqes, dashurisë, humanizmin, fjalën e diturisë, fjalën e punës, fjalën e familjes, fjalën e shoqërisë, fjalën e çdo të mirë për këtë botë dhe botës tjetër. Ha? Njerëzit po e refuzojnë. Zatën u prek, sa do Hazreti Ibrahimi, po edhe ma shumë u prek e u lëndu, kur baba i vetë e refuzaj. Kur baba i vetë nuk e pranoj, u qudit Hazreti Ibrahimi. Dhe për madhështinë e këti mesajë, Allahu e ka regjistru këtë ngjarje në kapitullin Merjem, në ajetin me numër 25, 26, 27. Kur shkoni te shtëpia me shfletu dhe me lexu pak më gjërësisht. I tha, ja e beti, inni e khafu an jemese ka adhabu min e rahmani, fa te kune li shëjtani valijen. O baba jem, unë e po frigohna, se ty komë të kopë dënimi zotit, ti ti shku mbro pa shëjtanit, o babë, mal i gjdorë prej tina. Pastaj, a i po jakëthen baba, o djolim, e ragi bunan të an alihëti e Ibrahim, ti apë i refuzon zotat e mi o Ibrahim, o djolim, lejnë lem të ntehi, le rëgjumennek, nëse ti nuk je gdur nga a i besim, unë e ty kam të gurzu, kam të gju me gur, dhe i risat mbyti, u e hgjur një me lijen, urgentisht, i dha urdhër baba, urgentisht më mdol prej shpijes, urgentisht, subhanallah,
me të nxjerr nga shtëpia qira dhon se sa shmorrë se sonja ke pagu qiron, nxjerr do të të pi shtëpis. Më të nxjerrën prej shtëpis kolegu, nuk ka problem. Më të nxjerr prej shtëpis armiku, edhe më hesh do të thotë nuk ka problem. Ama më të nxjerr prej shtëpis baba, vllau, ka qaran për jetuhet. Ko gjë është një lëndim i madh. E shembull për me ilustru këtë që është lëndim shumë i madh. E tash tha i thëj kenjoni i rokena për abor. Tha abor, mos më bjer mona për abor. Del në rrugës atje bjer. Mos më bjer aborit e mo. Ky personi që kaloj ke tha, ah, mu kon shka une, ty be nuk ishe thonë qështu. Po jam vlo yti për qëta ti më thunë muhe. Ky personi pranori tha, jo, jo, ti vish banu shka, unë s'tham kur gjohë mu. Ti vish del në rongën e tina, mos kam pun me tyje, po t'kam temin, po t'kshilaj që ashtë rruga adekuate, edhe shka rrugës adekuate, se mu koni ati, na, s'fol me ish, do thot nuk foli. E Hazreti Ibrahimi nuk e ka përjetu let këtë përjashtim nga baba që ja boni. Amo, mësimi është për mua dhe për ty. Edhe për mbarë muslimanët e globit. Tha, kal, selamun alejke, kam u lutë o babë që gjithmonë ti mu konë shnësh e mirë. Unë e një njëri, që janë ka një zonkë me babën kanë, a i gjithë ditë thëtë, mos pas venë edhe ku me vërrus babën temë. Mos qilofte dhe hoxha me vërrus me jafot gjenozën babës të. Ma mare vla kështu? Hazreti Ibrahimi për thëtë, o, në atë ditë kam e lutë zotin që ti me jetu i qetë, i mirë, pa brenga. Jo vetëm kash, se staghfiru leke rabbi. Kam ju lutë zotin gjithmonë që ty babë më të falë zotin. Kam e lutë zotin gjithmonë që ty babë më të falë zotin. Innehu kane bi hafijen. Allahu dhul gjelal, ashti dashur, edhe i pranën duat, kam e lutë gjithmonë zotin gjeleshanu hu, që ty më të mbrojten dhe ty më të falen. Të dashurit e mi, zotin gjeleshanu hu flet, edhe për Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi wasallam, dhe i thët, wa lekad na'alemu, enneke jadiku, sadruke, bima jakulun. O Muhammed, na e dim, se ty po të ngushtohet zemra, nga ato fjalë, nga ato shantazhime, që po flasin njerëzit, po përbaltojnë njerëzit, edhe po t'i thujnë tyje. E shpesh, ka një herë po ndodhë dhe të nesët, të praktikantë. Shpesh, në emër të këshillës, dikush po ha plagë. O do shurit e mi, kur të poshin atë lokalitet, ashtë një problem, ashtë një diçka, mos e hapa temë, mos e hapa temë. Përgjedhja e fjalëve gjatë këshillës është e detyrueshme, është e kërkueshme. Po valla hoxhu i dhënë pe këshillës tonë, pe këshillës askush nuk i dhënohet, po i dhënohet prej formës të këshillës qysh ja ke dhënën. Prej formës të këshillës nga ajo i dhënohet. Askush nuk i dhënohet nga këshilla. Zoti xhaleshanu u për t'ja shëru zemrën Hazreti Muhammed Mustafas nga fjalë dhe veprimet e këtilla, zbriti ajet kuranor dhe i tha: "Fasabbih bihamdi rabbik", përmene Zotin shumë o Muhammed. "Wa kun min as-sajidin", bën namaz shumë. Dikush o dashurit e mi lëndohet shpirtërisht, e gjen vetën të duhoni, e gjen vetën të droga, e gjen vetën të alkoholi, jo, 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 këto të ashtojnë stresin, mërzien edhe lëndimin, bjeri Zotit Dhul Gjelal sejde, Allahu komu të alarguen atë problem, wa abudu rabbek, wa abudu rabbek, adhurua Zotin, hatta jeti el jekin, dhe erin frimën e fundit adhurua të modhin Allah, Zotit Gjelashanu po na urdhron, mos i plagos një njerëzit shpirtresht, mos i lëndoni njerëzit shpirtërisht. Doshurit e mi, një fjale jotja e pa kujdeshme, ju reale, ju e vërtet, diku ja ka prish karrierën, ja ka prish familjen, ja ka prish biznisin, ja ka prish ardhmërin, ja ka prish dynjon. Për çka? Nga pa kujdesia jote. Mirë, po një fjale kujdeshme e pjekt, në furra e pjekt,
ja ka rregullu jetën dikujt dhe standardin dikujt. Çdo fjalë, bisedë, temë e kem obligim me fol drejt të mirës. Me fol vetëm mirë dhe me qenë do të thotë gjithmonë pozitiv. Thojë profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, njerëzit lëndohen shumë nga fjalë, po thojë ke është edhe një njeri që lëndohet shumë. Than kush? Tha kasrul mar'ati talaquha. Mas shumë ti që lëndohet, është aja grua, aja vajzë, aja femën, e cila shkurërizohet, divorcohet, aja lëndohet mas shumë ti. E sot mas pak ti janë të pas kujdes njerëzit në këtë. Dars mat na vlojnë verës, dimnit shumica, thujnë jemi të mbartu apet për zdyti, jemi të kërku, janë do divorci. Doshurit e mi, pse janë shtu këto? Mose, mi janë zirë latët dikujt, nuk është letë. Halali ma ju rejtur të zotë ja shkurërizimi. Kome vro nëse je pa drejtë është fjalla. Jo vetëm loti soj, po dhe loti babës soj, edhe i nonës soj, edhe i vlatë soj, edhe i motrës soj, edhe të afrmëve të soj. Vetëm që e ke gjetë një matë mirë, vetëm që e ke gjetë një ma diçka tjetër, se jemi para kamerës dhe në gjami, nuk po guzojmë dhe s'podojmë me u shpreje në atë formë, jo doshurit e mi, valoj ku më të vroj lët. Andaj kujdesu shumë se lëndimin më të madh ja ban asaj nëse ti e shkurërizon. Grueja plagën më të madhe e përjeton nëse i ndodh divorci. Edhe pse do thotë është halal. Të doshurit e mi, mos i shejtnoni njerëzit e treta. Mos i shejtnoni njerëzit sepse do shpruheni prej tyre. Njerëzit janë të gabushëm. Mos i besoni njerëzit 100%. Se në atë moment që aje ka bu një gabim, ti do të thot e këthen të kundërtën. Mos prit një prit shmërin nga njerëzit 100%, se nuk i kanë mundësit. Psikologët po na këshillojnë dhe po thojnë, befasia dhe prit shmëria janë dy gjëra që mësë shumëti i shkaktojnë plag njeriut. Befasia dhe prit shmëria. Mos u befaso, burë. Po edhe të njëtën ku mos prit shumë, sepse ai s'ka mundësi e ti pastaj dëshpruesh. Për mes këtyre plagëve që shkaktohen, ka nevoj me u përmirësu shoqëria. Edhe me kuptuan që njerëzit nuk janë melek, po janë njerëz e njerëzoria gabon. Dikush është dëshpru në hoxhëllar. Besoni që dikush është dëshpru në hoxhëllar. Pse? Sepse ka shejtnu hoxhën. Edhe tash një gabim e ka bo hoxha, kë atë shohën edhe atë projektusin. Ha? Shpijën që ja ka bo. Doshurit e mi, mos i shejtnë njërin. Se një gabim e ka bo? Po, jo, edhe hoxha do të të gabon, po gabimet e hoxhës dalojnë prej masës, ha? Me po hoxhën të pi, Allah gaboj, Allah t'i s'ke gabu një lëst mirë, du të me marë ty më të kinoqën. Për këtë, njërin nga djetarët bashkohor më ka pëlqy shumë dhe thëtë, mos u bën i ngurtë, sepse thejhësh letë, por mos u bën edhe shumë elastik se të shtryllë kush të dënë. E profeti thojke, bëhuni si një pemë e cila lakohët për nuk thejhët. E lëndimi i zemrës i përngjan lëndimit të trupit. Nëse vara e trupit nuk shëruhët, pezmatohët. Edhe në vara e shpirtit, nëse nuk i bjen mas shpejt me përmirësuan ata, edhe ajo pezmatohet me të madhe. E një moment që njeriut merë plak të zemrës që lëndohet, a i gjen një gjë shumë interesante. A i ban, apo gjen diçka para vetës shumë interesant. Cëllën? A i njeri fillon me mohu parimin. Kush lëndohet shpirtresht, fillon me mohuën parimin. Cëllë është? Dikush rënë. Dikush nuk rënë kur. Kur nuk gënjen. Kur t'i shenë njerëzit që janë avancu me gënjeshtre, me rëna, me dalavere, he, thot budala dhe une, pa shka foli drejt, pse nuk rënë edhe une? Ju mërë mos e the parimin, se parim ashtë mos me gënjën. Një vajzë ndershme, shumë ndershme, 35 vjet i ka bo pa martu. Motrat, shoqet e veta, që janë konë labile edhe të pamoralshme, këtë janë martu. Bile t'i kushtë dhe ato në venën matë mira shkojnë. Kjo thëtë, po pse mërë edhe une nuk jam të regu e pamoralshme edhe më u martu. Gabim është, mos e thuj këtë.
Për këtë Hazreti Ibrahimi, alej salatu o selam, u përzun nga baba i vetë, a muaj pe parimit nuk u lëkund, tha babë nuk kam e nalë të lutë Zotin Gjeleshan, u që ty më të falen. Ha? Unë e tha kam e vazhdu, dikush hynë në biznis, ky mundohet me halal, kur t'i shë ata me haram që janë avancu, he, thët, po pse edhe unë e si janë njësi pak mërë me haram, pse. Nuk ka të shku pash parë, më mërë se zbanë do të thët kështu, ha? Dikush thët, unë kam fjallë që nuk i, unë e kam faj, do thët që nuk i groj me haram, e dikush thët, që personi që e ke dosht, thët, unë e kam faj që t'kam dosht tyje, edhe nga tash fillon me urrejt, jo, përsërit i duje, përsërit i respektoje, sepse është parim, dhe krejt në fund të doshurit e mi, Hazreti Ebu Bekri, Allahu qoftë i kënaqur me ta, krejt pasunin e hargjoj, duke ju ndihmu njerëzve, po si të mos një njeriu të skamnur, një njeriu të varfër, një njeriu që nuk posedoj ke asë gjonë, vajzës veti dul një fjallë, se kja është e pamoralshme, folshim për Hazreti Aishën, për grune Muhammed Mustafos, u lëndu Muhammedi, u lëndu Hazreti Ebu Bekri, u lëndu në krejt, ama u lëndu edhe ma shumë Hazreti Ebu Bekri, kur e po që njeriut mas shumë ti që i kanë dimuan, qaj pe përhop lojmin me të modhe, për kinse i moralitetin e Hazreti Aishës. Dhe u lëndu shumë Hazreti Ebu Bekri, dhe tha, subhanallah, pe kërkujna nuk po lënduna, nuk po jëdhnuna ma shumë, se sa ndaj që ti personit, që unë e kum pos prit shmërit madhe nga kë, e kë mas shumë ti ti kum dimu këti, e kë mas shumë ti atu ma këthyën me të keqe, tha prej sotit nuk i ndimaj, e Allahu Dhul Gjelal zbriti ajet kuranor dhe tha, wal ja'fu, wal jasfahu, fale, ndimaj, ela tu hibbune, një jakfir Allahu lekom, a nuk dëshirani që zotim ju fal juve, than po, bashkë ati që të ka bon dam, ati do të të ndimaj. Ai që nuk të respekton, ti respektoje. Ai cili nuk të përshëndet, ti përshëndete. Ai cili të ka kriju nërskomzat, ka shantazhu, ti ngrete atë njeri. Ai cili s'ta kalon votën, ti epja do të të atina. A, me një fjallë do të të me kuptuon. Për këtë të doshurit e mi, kemi nevoj kësi musliman, se kjo është Allahu, kjo është Kurani, kjo është Muhamedi, kjo është Islami, edhe i këtil do të jetë besimtari. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.